Zeidi e shprehu këto gjithashtu në shtatorin e shkuar ku ishte në Këshillin e Sigurisë. Zeidi, nëse mund ta lejohet, dua në fakt ta citoj. Lufta e Ukrainës është gjithashtu lufta për cilin do që aspiron të jetojë në një botë ku kombet janë të lirë dhe të barabartë, ku integriteti territorial është i padiskutueshëm dhe ku e drejta për të jetuar në paqe është jashtë çdo dyshimi. Dhe është e vështirë të mendohet për një mënyrë më elokuente për ta shprehur se sa kjo. Dhe për gjatë 15 viteve të saj në NATO, Shqipëria ka dhënë kontribute domethënse për aleancën tonë. Trupat shqiptar ndihmojnë të ruajnë paqen në Kosovë për të frenuar agresionin e Rusisë në krahun lindor të NATO-s. Muajin e ardhshëm, Shqipëria do të përurojë bazën ajrore të NATO-s në Kosovë. Të 31 alatët tanë, që së shpeti do të bëhen 32 alatët NATO-s do të sjellin përvoja të ndryshme, gjeografi të ndryshme, aftësi të ndryshme, kapacitete të ndryshme, por secili prej nesh ka të njëjtin angazhim në fakt të fortë, i cili është që të hekur që të ndihmojmë njëri tjetrin dhe gjithashtu të sakrifikojmë. Madje në vitin e fundit çdo alat ka rritur përqindjen në ndihmë të mbrojtjes si 2% i produktit të brendshëm bruto. Gjithashtu për këtë arsye, në fakt alatët sa jonë është më e fort edhe për shkak të saj, gjithashtu për shkak të begatisë që bashkëndajnë. Ne jemi gjithashtu falenderues që Shqipëria është duke bërë pjesën e saj dhe gjithashtu është e angazhuar që të vazhdojë të bëjë pjesën e saj dhe jemi gjithashtu dhe është gjithashtu e angazhuar për të mbajtur detyrimet e saj. Gjithashtu ku flasim edhe për sigurinë, për partneritetin e sigurisë mes dy palëve tona. Në fakt Shqipëria dhe Shtetet Bashkuara kanë luftuar gjithashtu me njëri tjetrin, ndërsa ato gjithashtu shqiptarët janë duke lundruar helikopterët Black Hawk dhe gjithashtu në vazhdim e sulmeve kibernetike të fundit iraniane që synonin infrastrukturën kritike të Shqipërisë. Shtetet Bashkuara kanë ndihmuar gjithashtu që të trajnojnë ekspertë për përmirësuar pajisje dhe të përmirësuar teknologjinë në mënyrë që ata të jenë më elastik, më të qëndrueshëm përballë sulmeve të ardhshme. Dëshiroj ta falenderoj gjithashtu kryeministrin për diçka që është e afërt pranë zemrës time, por gjithashtu edhe zemrës së kaq shumë amerikanëve. Kjo është bujaria e jashtëzakonshme që populli shqiptar i ka treguar ndërsa ka mikpritur me mira të evakuar afganë, sepse Shqipëria ishte vendi i parë në botë që ofroi ta bënte këtë. Gjithashtu pata mundësinë që më herët sot të takohesha disa prej personave të evakuar afganë në Shqipëri, dhe ata janë në proces të marrjes së vizave të posaçme të emigrimit, dhe ata do të vinë në Shtetet Bashkuara për të vazhduar kapitullin e ardhshëm të historisë së Shteteve të Bashkuara. Të janë persona të cilët janë përballur me vështirësi të jashtëzakonshme, kanë treguar guxim të domethënës dhe gjithashtu ajo që unë thash sot dhe pas sot ishte jo vetëm thjesht mirënjohje për mikpritjen që u shofruar zoti kryeminist, por gjithashtu mënyra se si janë mikpritur nga populli shqiptar me një mikpritje të jetë ngrohtë dhe mbështetëse.